që ata kushtetuese është një fantazm që mos ta devijojmë nga argumenti, po po ja them. Gjykata kushtetuese sot është një fantazm me asaj që ka qenë dikur. Sa liberisht si ka kthyer mbrapsht, siç e thonë e kemi pasur gjithmonë 30 ligje. Apo jo. Duke qenë majorancë. Duke qenë majorancë. Tani po vazhdoi tek argumenti që kishim. Dhe ajo ktheu teatrin se prit shpejtër. Nuk e di, ju po teatrin e ke akoma? Ju s'keni shpresë atë thotë ko po teatrin e ke akoma, se po e patë janë dakord me ty e këtë teatrin. Jo, kthyer. Po ligjë. Ore letër për dakord, po ka kthyer se teatri ka ikur. Nuk e kanë dëgjuar kush kele ligjë. Tani tani gjykata teatrin ty dashur. Ekzistojmë tek ajo. Tani tek një gjë që kthehet është njësoj siç ka qenë.